freak. Së mos vini tërmen tjetër. Tërmet. Kështu e nisë rëfimin organi nga golemi i Kavajës. Palati në të cilin banon 12 vjeçari dhe familja e tij është shpallur i pabanueshëm. Dy vëllezërit Sallaku, 10 dhe 12 vjeç, rrëfejnë për ABC News për jetimin e tmerrshëm të mëngjesit të 26 nëntorit. Të jetëm një shtëpi të fortë, në një bazament të fortë që mos të lëvizin nga tërmeti dhe mos të tronditen përsëri. Po ti? Unë dëshiroj që të kem një shtëpi të fortë dhe mos të përjetoj më këtë që përjetova atë ditë. Po si e mban mendi doma për shkruash i çik? Atëherë vetëm mbaj mend babin që në ngap në kapi prej krahësh nuk shikoni mazje, ishte tepër errësirë. Pam mamin dhe babin të trembur, ne kaluam direkt hekurat, na tha babi dhe ne kaluam, tjerë as më me gjë. Baba i dy djemve tregon se ata nuk mund të kthehen në shtëpi, ku kaluan momente ankthi e paniku. Keni frikë të ktheheni në shtëpi? As bëhet fjalë që më kthy këtu. As bëhet fjalë. Sigurisht se që shef me dy fëmijë dhe me nusën, po jetojnë në makinë. Leja se edhe me të çu fëmijët për shtëpi, atëherë fëmijët i kanë trem, nuk pranojnë vetëm makinë. S'pranojnë as me fletje. Bujari është njëkohësisht administratori i pallatit. A i kërkon nga ekspertët të vendosin sa më parë qëfar do të bëhet me këtë objekt. Po ne kërkojmë të vinë të pak të në thotë kush jenë ata kompetente që të japin, a banohet në këtë palat, a zbanohet. Se kjo si që shifni, kjo ka hikë me kolona, me mure, me gjithë. Kjo është komplet jashtë, ka shku palatit mi i kra, që s'kena si që me i... Jena munu me përfërthuatje me ca puntela, me ca gjone, po prapon është e pa rritshme. Ky pallat në Golem kishte psuar dëmtime që nga tërmeti 21 shtatorit, por banorët i kishin riparuar vetë ato.